Këtë seancë me temë jashtëzakonisht rëndësishme për një shoqëri të civilizuar, diskriminimin. Kur debaton për këtë temë, mendja para gjithash të shkon tek minoritetet që jetojnë në shekuj në Shqipëri. E vërteta është që ata kanë qenë në këto 8 vite qytetar shqiptar më të diskriminuar. Ata kanë qenë qytetarët më të diskriminuar të Europës. Dhe jo me ligje, por me praktika diskriminuese. Shkoni pak në zonat minoritare, kontrolloni pak cilat janë investimet e dërguara nga qeveria qendrore në këto zona. Zero. Është ndjek politika e shpërfilljes totale dhe diskriminimit të plot të tyre. Shkoni në Korçë, edhe tregun ja u morën. Shkoni kudo. Faktikisht sot minoritetet në Shqipëri, minorancat janë kryesisht fiktive, për të mos thënë të paqenë, ambërë se jam i sigurt se për statistikë i një të gashëm të regjistrojë gjysme a juaj si minoritar apo antarë të pakicave. Pa çka se i një shkaku më kryesori kësaj drame të madhe. Pra, kjo është situata me minoritetet. Pa është kjo e shkëputur? Jo, ky regjimi i diskriminimit universal, si askund në Europë, si në asnjë vend tjetër të lirë, këtu me ligje vendime qeverie diskriminohen të varfrit, privohen nga shkollimi dhe arsimi. A mund të imaginoni ju që të ngrihet mesatarja për universitete në nivel në mesatarës Tiranës në një kohë kur 2/3 të Shqipërisë rurale ose e tërë Shqipëria rurale është të pakten 1.5 në mesatarën e Tiranës? A mund të krahasohen? Pra, në këtë mënyrë, ju i përjashtoni, i diskriminoni ata, për fakti vetëm se janë të varfër. Jeni kthyer në praktikat e etërve tuaj. Të diskriminuar janë demokratët, me një trend të lapsit. U hoqën 20.000 familje nga qarku i kuksit nga ndime ekonomike për faktin e vetëm se nuk votojnë për qeverin. Të marim pak me që jemi të kuksi. Është qarku që përfrym prodhëntadura më shumë për vendin se çdo qark tjetër. Miliarda kaskada, qina milion rrugë kombit, qina milion të tjera minjera. A e diri ju që ajo është qarku me varfër në Europë sot dhe ka një distancë si pas statistikave tuaja prej 27% me tarzat për frymë me Tiranën më pak dhe 37% për tarra për frymë më pak se mesatarja kombëtare. Nuk ka patur toka diskriminuese të tillë. Edhe në Hoxha përpiqej të bënte një lloj shpërndarje.
Kurse ju, duke praktikuar vjedhjen, vjedhjen, ju diskriminoni Shqiprinë rurale të tërë. Pa pak ditë shkalojnë dhe pogradec. Diskriminim ekstrem për qytetin. Ate nuk e kishte kap, nuk ishte kualifikuar për vjedhjen urbane, që e quni lejini urbane. Po marzia juaj nuk ishte kufikuar edhe tushemishtin, që është nga fshatat perë të Ballkanit. Nuk e kishit përfshirë në 100 fshatat e destinacioneve turistike. Ju diskriminoni dhunshëm komunitetet fetare, diskriminoni pronarë, diskriminoni të përndjekurit politik. A e dini ju, se në një kohë kur burrat dhe gratët e këtyre zonjave zotrive që kam mrapa, marrin 10.000 metra katrorë për tërtuar resorte turistike prallore, gjatë 90-ve nuk është kthyer asë një metër katror pronë pronarve. Për kudazi, është bërë ligji po thuajse për të konfiskuar pronat e tyre. Dhe ato para që i keni shpënda, keni vu sistemin e sekseve dhe u merri të paktën 30% për të bërë një kompensim financiar. Tokat e tyre, tokat e komuniteteve fetare, ato gabitën dhe plaçkitën nga lukunia juaj në pushtet që s'nje kufi në vjedhje. Diskriminim klasor ju bërit për ndjekur e politik. Në një akt të shëmtur, në një akt të shëmtur, sot refuzuat Simon Miraken, njërin nga ikonat e vuajtjes përsekutimit, descendent të një familje të shkëlqyrë, dhe në një kombinim, individ që i lidhë krimi, i fshin emrin për të shkuar komisioner në komisionin e dosjeve të sigurimit shtetit. Diskriminimi juaj ndaj qytetarëve është i pakufishëm. A e dini ju sot, zonja dhe zotri, që 95% proceseve gjyqësore fitohen vetëm nga narkoqeveria. Qytetarët si fitojnë kur më proceset gjyqësore. Ja çdo imagjinate. Dhe tani, vendoset që rekursin ta shtroni në një mekanizëm plaçkitje. Plaçkitje të vërtet me vendim. Të përzgjidhni ata të cilët nuk do shkojnë gjykat lartë, natyrisht kundër shumave të majme. Të majme. Pra, të dashur qytetarë dhe qytetare, me qeveritarë që vjedhin ditën dhe natën, që vjedhin kafshatën tuaj, ilaçet tuaja, që vjedhin ushqimet tuaja, që vjedhin në çdo gjë, nuk mund të ketë asgjë tjetër kur bazi. Bazia ligjore është thjesht iluzion.
rrugë e vetme është. Të menojmë se cini për e nesh për këtë vetë. Ta shtrojmë Shqiprin në vendin e qyretarve të lirëve të babarët para ligjit. Faleminderit.